Siç tregohet në një transmetim, pra thuhet se shejtani i ka thënë Musait alayhi salam, i ka thënë nuk ka të birt Ademit, pra nuk ka njeri që të bëhet gati me dhoni sadaka për hatër të Allahut xhaleshanu. Në momentin që të e fusi dorën në xhep, unë do t'i shkoj, thot atit, do t'i kujtoj hale, do t'i kujtoj siklete, do t'i kujtoj fëmije, do t'i kujtoj bashkëshorten, do t'i kujtoj fisin, do t'i kujtoj shoqnin, dhe gjitha, deri sa t'ja largoj menden që mos t'a japi sadakan. Do t'i njitem, thot shejtoni robit, për të bëhë veprën e mirë, kur bëhet gati me bëhë veprën e mirë, e deri sa t'a largoj me iqin justifikimi, do t'ja bëj atit vështirë, që mos t'a japi, pra edhe mos t'a bëj veprën e mirë kur. A kuptoh, vla im, i vetmi i cili nuk gëzohet nga vepra jote e mirë është vetëm lanetullah shejtani që do me të morë me vetën xhenem. Ndërsa Allahu xheleshanu na nxit neve, boni vepra të mira. Jepni nga jo që ka dhënë Allahu xheleshanu. Bëni diçka pra nga ato që ju ka mundsu juve Allahu xheleshanu. Nuk ke mundësi me vlerë financiare, se jo çdo gjë është me pasuri. Mundesh ta bësh pra me lloj-lloj forme, me fjalë, me veprime, me energji fizike, me gjithçka, me një sjellje të mirë, me një sjellje të butë, me një ndihmës, me një lutje, me një përmendje të mirë, pra pa qenë tjetri prezant. E të gjitha me radhë pra janë vepra të mira, të cilat ty të ngrejnë shumë tek Allahu xhaleshanuhu.